Strukturat jetimore të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në vim të operacioneve të zhvilluara në portin e Durrësit, fal inteligjencës informative për një shtetas që po tentonte të fuste në Shqipëri një shumë të madhe parash në euro dhe pound, kanë organizuar punën me qëllim goditjen e rastit. Në bashkëpunim me policinë e shtetit, mësove se është bërë dalimi shtetasit me inicialet 5DH, 53 vjeç, banues në Tiranë, i cili udhëtonte në Itali për në raporti i Durrësit. Gjatë kontrollit të detajuar, shërbimet e policisë i gjetën një shumë të konsiderueshme eurosh dhe pound britanik, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Në bashkëpunim me prokurorinë, vijon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të këtij rasti, identifikimin dhe kapjen e personave që mund të jenë përfshirë në këtë rast trafiku.